Nuk kanë betur dhe shumë detë për të filuar procesi mosimor, ndërsa në nivel vende ende nuk dihet se a do të rihapen objektet shkullore për në kjo për shkak të pandemis. Drejtori arsimit në Ferizaj Afrem Labiane thot se kanë zhvilluar një atake me Ministrin e Arsimit, ku janë shurtuar disa opcione se si do të rinis procesi mosimor, por që vendimi e përfundimtar do të mirët javën e artëshme është skenari A, këthimi në për objekte shkollore, që do të ishte e mira dhe dhashtë zotit që të ndodhë kjo, dhe skenari B është një mësimi kombinuar të kemi në shkolla dhe të jemi në mësimin online apo më mësimin në distancë dhe për skenari C është mësimi online, gjë që nuk është preferuar dhe nuk preferohet as të takimet që kemi pasur ne si me ministrin e arsimit, por dje takimin e fundit që kemi që prezantisht edhe zëvendës kryeministri i Republikës së Kosovës zoti Besnik Tahiri, ku në bazë të diskutimeve që u bën atë, prapishte vendimi që më varianti më i preferuar ishte varianti B, por gjithmonë duke pasur parasysh dhe duke dhënë informacione komuna, se ne kemi shkolla ku mund të fillojmë procesin mësimor me të gjithë nivelin, do të thotë nga klasa e parë, nga parashkollor deri në klasën e 9. E themi kët duke u bazuar edhe në komunën e Ferizajt, sepse kemi shkolla të kanë numër të vogël të nxënësve, nuk kanë numër mbi 10 në shkolla, apo nëse i kanë edhe mbi 10, kanë hapësirë për të ndarë në grupe dhe në mënyrë që mësimi të fillojë nëpër shkolla dhe ashtu ashtu do të jetë edhe më e mirë, po besojmë në bazë që kemi ne si komunë Ferizajt do të jemi në variantin B, me siguri do të jemi në variantin B, por vendimi përfundimtar do të merret nga Qeveria e Republikës së Kosovës. Po ashtu javën që vijë do të merret vendim se cilat nivele do të nisin procesin mësimor. Variantet kanë qenë që të fillohet me një pens në shkolla ku nuk ka hapësira të mjaftueshme dhe ku nuk mund të re, respektohen masat, por qëllimi apo kërkesa e drejtorive të arsimit është që të fillohet edhe me nivelin 6, me klasën e 6, sepse është ndrem niveli nga niveli fillor në nivelin e mesëntor dhe të fillohet edhe me klasën raste dhjeta, sepse ka prap në tërëmë nivelli, nga nivelli mesëm i oltë në nivelli në mesëm të lartë. Këto kanë qenë preferenca, rekomandime, apo ndoshta dhe kërkesat të dritorive komunalit të arsimit, në njërë që të fillot me këto nivelli, përshka këtë mos njojë së nëzënzëve me proces me simulancit, por edhe me ambientet tjera shkollore, sepse ata do të bëjnë në tërëmë shkolle, sidomos klaste dhjeta. Dhe do tishtë e mirë që të bëhet një gjithë të tjilë, kanë jenë dhe në variantët. të ndryshme, ndoshta edhe varianti i kombinuar një dit në shkollë dhe një dit ju në shkollë, por si do që të vendimi përfundimtar me siguri se javën ashtë do të merën nga qeveria Republikës Kosovës, ne do të njëftomi me të dhe për qëfar do skenari që do të uh, merët vendim, ne do të jemi të gashmë si Komunë e Ferizajt për të zbatuar. Në anën tjetër, në Komunën e Ferizajt, ka filluar e regjistrimin zëndzve të klasave të djeta. Edhe këtë vetë, interesimin zëndzve është për shkullën e mjekësisë dhe gjimnazin shkëndësor. Labiani të regon se cilat janë kriteret e regjistrimit. Këtë ili është suksesi për gjithë shumë do të ketë 60% dhe lëndët prioritare bërsesh nga në cilën shkollë konkurojnë, të jetë 40%. Por janë dhe disa kriterit të tjera të cilët në kanë dhënë Ministri Arsimit, ku në zëndë se cilët kanë marrën minjoje apo ndë një shpërblem gjatë garave komunale dhe republikane, do të kejnë pikë shtesë një që të bëjnë diferencen. Por krejtë në fond, thuhët se nëse kemi një konkurencë të barabar dhe kalën numëri atyre të cilët janë planifikuar për të pranua, mund të bëtë një testin branqëm të cilën organizon shkolla. Dhe thash zoti që më mos vim deri kët pikë, por në bazë të informacioneve që kemi marrë deri tash, kjo mund të na ndodhë me shkollën e mesme të Miksis Elena Xhika, sepse është shkollë regjionale dhe kemi nxënës edhe nga komuna të tjera të cilët aplikojnë në këtë shkollë. Numri i nxënësve që si vija të pritet të regjistrohen në për shkollat e mesme të Ferizajt është 1938 nxënës, ndërsa afati për regjistrimin e për shkollim të mesëm do të zgjasë deri të premtën.